mbështetje. Unë jam Jonida Kuli dhe jam nxënëse klasë 11A. Me situatën që shkruar aktualisht, ka qenë pak e vështirë për të marrë pjesë në një proces mësimor të rregullt. Por shkolla jone ka mundësuar këtë nëpërmjet programeve online, siç janë Zoom dhe Google Classroom. Kjo është një metodë shumë efektive për arsye se mësuesit na shpjegojnë mësimin në mënyrën më të mirë të mundshme, gjithashtu ata na hapin edhe detyra me afate kohore dhe kjo na bën që të mos jeni prapë me mësimet. Së fundi, do të falenderoj shumë shkollën që na mundësoi zhvillimin e procesit.